Faleminderit kryesuese. I nderuar ministër, ju përgëzoj për punën, angazhimin, gjalljen e jetës kulturore, të artit, sportit, kulturës. Gjithsesi, edhe është për të vlerësuar që është hera e parë që Qeveria e Republikës Kosovës në bashkëpunim me Ministrinë e Kulturës, Ministrinë e Arsimit, si dhe me Fakultetin e Kulturës Fizike, keni organizu, dhe më thonë, ecjen drejt malit, që besoj që është në diçka për të vlerësu, sepse edhe edukimi hershëm, edhe aktiviteti fizik është shumë esencial edhe për vitalitetin e fëmijëve tonë. Këtë mesmiri, dhe më thonë, e ka dëzhmu edhe programi drejt malit, edhe që ka pas synim kryesor, domethënë rritjen e aktivitetit fizik, sepse ne e dim që indidhja morë në tek fëmijët e tanë është në rritje fatkeqësisht në mungesë të aktivitetit fizik dhe po ashtu edhe keq ushqyerjes. Pyetja ime është, ministre, e di që ke pas domethënë bashkëpunim me shumë komuna, a mund të na informoni se sa nxënës kanë përfituar nga ky projekt? Sa shkolla dhe sa komuna ju kanë përgjigjë kësaj thirrje dhe në fund sa ka qenë kostoja e këtij programi i cili është jashtëzakonisht i qelluar për fëmijët tonë. Ministri Çeku ka fjalën. Faleminderit zonja nënkryetare, zonja deputetet, falenderoj për pyetjen. Programi Drejt Malit ka përfunduar edicionin e dytë të zbatimit kësaj radhe në dy sporte, në sportin e skijimit që u zbatua në fillim të vitit gjatë stinës së dimrit dhe në sportin e hikingut që përfundoi përgjatë muajit qershor si vjet. Ky program i organizuar në partneritet të ngushtë me federatat sportive, Ministrinë e Arsimit dhe Ministrinë e Shëndetësisë, si vjet ka përfshirë afër 10.000 nxënës, më saktësisht 9.867 nxënës, të ndarë në 4.223 nxënëse vajza dhe 5.624 nxënëse djem, ku 20% e tyre ishin nga grupet e komuniteteve jo shumicë në Republikën e Kosovës. Nxënësit pjesëmarrës përfaqësojnë mbi 60 shkolla të arsimit fillor nga 30 komuna. Në të dyja sportet e programit janë përfshirë edhe nxënësit me aftësitë kufizuara nga 7 qendrat burimore të Kosovës. Vlera e memorandumit të nënshtruar për zbatimin e këtij programi në të dyja sportet është 420.000 euro, ndërsa programi Drejt Malit është financuar nga Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit, derisa institucionet e tjera publike të përfshira në program kanë lehtësuar proceset administrative të përgatitjes, organizimit dhe zbatimit të suksesshëm të këtij programi. Faleminderit. A keni pyetje shtesë? Po. Jam shumë e gëzuar që këtë program që kanë përfshirë edhe fëmijët me nevoja të veçanta, që ka përdemanton ato që ka u tha dje, dhe po ashtu edhe asistentët që janë të dedikuar për ta. Minister, a do të vazhdoj kjo në vazhdimësi, do të ketë rritje të numrit të nxënësve, apo në vazhdimësisht edhe për kostës financiare, dhe më thonë darje bugjetore, mund të parashikoni që të rritet në vazhdimësi në të ardhme, sepse është shumë i domosdoshëm për shkak të indit diamor që është në rritje. Ministri Çeku e ka fjallë. Zonja deputete, programi Drejt Malit, programi Kosova Shteti Gjudos që ka komponentën e gjudos në shkolla, mbështetja jonë për Federatën e Sporteve Shkollore, të gjitha këto do të vazhdojnë, por duke integruar në programin shtetëror Sporti në Shkolla, që tashmë synon rritjen e numrit të sporteve, jo vetëm në zhvillimin e garave sportive shkollore në nivel komunal, rajonal dhe republikan, por edhe në nxitjen e aktivitetit fizik të aty në fëmijëve që jo domosdoshmërisht janë pjesë e klubeve sportive të shkollave. Nga si vjet, fillojmë me programin e sportit në shkolla, të gjitha këto integrohen në atë program të madh të qeverisë së Kosovës dhe synimi tash etutje brenda viteve në vijim është që se cilin nxënës, si se cilët shkollë të Republikës së Kosovës, të ketë aktivitet të regullt sportiv dhe fizik gjatë se cilës javë të vitit. Faleminderit.
A doni fjallën për të përmbyllin? Në mirë, në rregull.